Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kësaj radhe do të spjegojmë inshallah se si me i këndu fëmijëve nëse ata kanë shqetësime gjatë natës ose edhe gjatë ditës. Pra shqetësimet zakonisht fëmijët i kanë prej mësyshit, por i kanë edhe nëse kanë prind e ti diçka. Për shembull nana ose baba ka seher, atëherë ndikon të fëmiju me disa rënkime apo mundime gjatë gjumit ose edhe gjatë ditës. Pra, fëmiju e ka një mbrojtje të veçantë nga se nuk ka gjinohe. Dhe, për këtë arsye, fëmiju nuk ka stres, nuk ka mërzi, nuk ka gajle, nuk ka gjin. E kam fjallën fëmiju të veçën. Nuk kanë të lashës si që ka, dhe më thonë, i madhi. Përveç këto dy raste. Pra, fëmiju mund të ketë, ku nuk ndihet mirë dhe mjeku thëtë mirë është, ose i qëtë ndonje infuzion, dhe thëtë në regull është me fëmiju, por aj prapë nuk ndihet mirë, pra ka mësysh, ose ka prekje nga prindrit e ti. Pra prekje nga sihri i prindve, prej babës ose nanës. Dhe qka do të me vepru? E kemi spjegu pra se si me marrë ndonje uj, ndonje gotë, biton, shishe ose qado që tjetë edhe me i këndu ati ujit kuran. Pra është e thjesht dhe e lejt. Pra mund të këndojmë surën El Fatiha, Ajetul Kursin, Kul Huvallahu Ahad, pra surën Ikhlas, surën El Felak dhe surën El Nas. Këto pes, mos të harrojmë. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Allahu la ilaha illa hu, ajetul kursia. E treta, kul hu Allahu ahad, surja Ikhlas. Dhe e katërta, surja El Felak, kul e'udhu bi Rabbil Felak, dhe kul e'udhu bi Rabbil Nas. Këto pes i këndojmë në uj, se cilën nga njëherë dhe kër e përfundojmë, pra frymë, me një frymë të fort në uj, triherë. Pastaj, atë ujin fëmiju duhet me pi, ose nëse është shumë i vogël, bebë, pra në, që nuk mund të ecë nërë një vjetë, atëherë nuk pin ujin ndoshta dhe mundemi vetëm me jala fityren, me lag prindi, nana ose baba, me lag dur të veta pak me ujtë të këndum, edhe me fërku fityren e fëmijut. Gjithashtu edhe durt, por mundemi qafen ose trupin pak. Edhe e lënë me juter, ashtu fëtyra i teret me njëherë nga se mos me qitë shumë uj në fëtyrë të fëmijut. Dhe tjetra, me ju afru afer fëmijut, ose kur është flejt, ose zgjuar s'ka problem, ja qëtë dorën në bal dhe i këndon këto ajetet të cilat une i përmenda ma heret. E qëtë dorën këtu ose këtu për mi, në kokën e fëmijut, jo me ranu shumë vetëm sa me prekë. Edhe, e'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alemin, derin fund, kur e kryn, e përfundon, e gajri l-maghdubi alejhim, ule dhalin, amin, edhe fryn, pra në ftyrën e ti dhe në trup. Për shambull, nëse është këtu fëmijo dhe kokën e kokën e na, bona, gajri l-maghdubi alejhim, ule dhalin, a bëshe, frynë dhe frymën e vazhdan në trupin e ti, pra në ftyrë, pastaj në trupë. Por jo shumë në ftyrë nga se ajo është i vogël edhe i nxinet fryma nga pak. Kështu që mos me fry shumë në ftyrën e ti. Gjdo sure që e këndojmë në fund, me fry tri herë në fëmi, të fëmiju. Pra e qesim dorën këto, ose mund të qesim dorën edhe në gjoksin e ti. Në gjoks, dhe i këndojmë i pra këto që i përmendëm, pra surën Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Ajetul Kursin, Allahu la ilahi illahu l-hajjul qajjum, Kul hu Allahu ahad, Kul e'udhu bi Rabbil Falaq, edhe Kul e'udhu bi Rabbil Nas, pes, gjithsej pes. Pastaj, mundemi edhe me u afru afer të veshë, ose njëjtë sikur, kër i këndu më pra Kur'an, dhe me thonë,
أعوذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Roket dua me ja thon 7 herë. Pastaj mundesh edhe tjetrën që inshallah do ta shënojmë nën video. U'idhuka bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Edhe frym pra e them 7 herë edhe frym te fëmiu. Dhe në këtë mënyrë, nëse ka mësysh i largohet automatikisht më një herë. Dhe nëse ka gjithashtu prekje nga sihri i prindve, i largohet edhe kjo, por prind duhet pa tjetër me shku, me u kontrolu të hoxha, pra me këqyr a ka sihr a jo, ose me i këndu vetit. Nëse i përseritet prap, është 100%, pra është bindëse që ju ka këthy pra prej prindve, për ndryshe mësysh i largohet në këtë mënyrë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.